Mëngjesin e kësaj të martë, dalgët e detit kanë nxjerrë në sipërfaqen e Adriatikut pranë shëtitor restaurantja Durrës një breshk ujë. Breshka me përmasa të mëlla është gjendur e ngordhur në vijën bregdetare të Adriatikut. Kujtojmë se nuk është hera e parë që pranë brigjeve të detit Adriatik gjenden breshka të këtyre përmasave.